Zëvendës Krye Ministri dhe Ministeri Financave, Zoran Stavrevski, tha sot se në mbledhjen e fundit të qeveris është marrë vendim për heqen e detyrimit ligjor për pagesën e kontributeve për sigurim shëndetsor dhe penzional, për kontrata ambi vepër apo marveshje autoriale. Ndryshimi cili propozohet, respektivisht heqja e pagesave të kontributeve për kontratat në vepër dhe kontratat autoriale, apo të ashtu që ajtërat honorare. Bëhet para arsye me disa masa të tjera të qeverisë janë shtërur efekte të cilat kemi dashur t'i arrijmë. Gjatë tre muajve të fundit është realizuar edhe projekti Maqedonia punson, i cili mundson lirim në periudhë prej 1 deri në 5 nga pagesa e kontributeve për personat të cilat do të punojnë nga ana e sektorit privat dhe me këtë praktikisht rreth 4000 persona në Maqedoni kanë fituar statusin e punësimit të rregullt dhe për ta paguajnë kontributet edhe për sigurimin pensional edhe për atë shëndetësor. Ministri Stavrevski tha gjithashtu se nuk ka qenë që limit që të meren të ardhur ashtes në bugjet apo në fonde, por që, a i tha, që ndihmojët njërezve të cilët deri atëherë kanë qenë të registruar si persona që kanë kontrat mbi veper apo kontrat autoriale dhe nuk kanë kurfar pagesasht të kontributeve në fondet për sigurim penzional dhe shëndetsorë sa kam të kaqshëm dhe kësaj. Dëshiroj të them se bëhet fjalë për një shumë të mjeteve të cilat në nivel vjetor janë rreth 220 deri në 250 milion denar, që si tregon se nuk ka kurfar qëllimi dhe se kishim të drejtë të kurthonim se qëllimi nuk është të grumbullohen të ardhurat shtesë në buxhet apo në fonde. Por qëllimi është të thjesht që unë ndihmohet e njerëzve të cilët dërja të herë kanë qenë të, të registruar si persona të cilët kanë kontrat në vepër apo kontrat autoriale dhe për ta nuk është paguar asgjën e emër të kontributeve në fondet për sigurim pensional dhe shëndetsor. Kërës i pas kësaj nuk i kanë këto të drejta të cilat i ofrojnë pagesat të kontributeve. Vendimi i qeveris për pagim të kontributeve ishte ndërmasat më të kritikuara të kabinetit Gruevski, pak në qësi kjo që u pasua edhe me protesta shumë ditore, kryesisht nga kategorit të kryuesve të cilat mbjetojnë nga puna me honorare.